I shtirur dhe impulsiv, Meridian Ramçaj zbulon çfarë bëri Donaldi kur doli nga shtëpia. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania, tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Meridian Ramçaj ka qenë së fundmi i ftuar në emisionin Glamour Zone në TV Ora nga moderatorja Ester Bylyku. Gjatë intervistës, Meridiani foli edhe për marrëdhënien me figura të ndryshme publike, duke mos lënë pa përmendur edhe Donald Veshaj, me të cilin dukej se kishte një marrëdhënie të shkëlqyer brenda shtëpisë. Por si qëndron e vërteta Ester Bylyku? Cili nga personat publik që ti nje është më i shtirur? Meridian Ramçaj. Marrëdhënia dhe raporti im me Donaldin. Në momentin që kam dalë, mua më është dukur totalisht shtirje. Ai qau për një njerëz që dëshiron të ta shikon të jashtë shtëpisë. Meridiani gjithashtu e cilësoi Donaldin si një person impulsiv. Më pas, Meridiani u shpreh se nuk ruante marrëdhënie miqësore as me Donaldin, dash më pak me Romeon, me të cilin ka patur disa mosmarrveshje, të cilat janë bërë edhe publike. Falenderojmë për mbështetjen, Mani Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend. Dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.